Dorëheqja nuk ka të bëjë as me fajësimin, as me mos fajësimin. Ka të bërë me një standard moral, që nuk mund t'jesh në atë detyrë dhe të hetohesh nga një prokuror i thjesht, jo, hiq nga detyra, shko paraqitu para ti dhe të dalin konkluzionet. Pra, kjo është e gjitha. Klajdi Bot dhe Syri Televizion. Policia Tiranës, zoti Berisha, ka lajmëruar që leja për protestën është shpërndatuar nga ora 18 deri në orën 20. Po a ka një plan që kjo protestë të vijojë përtej orës 20? Jo, nuk ka një plan. Jo, ora është e mjaftueshme. Nuk ka një plan. Kjo është fillimi, kjo është foltore, në të cilën do flasin deputetët, do flasin qytetarët, dhe qëllimi i saj është të ftojmë shqiptarët dhe të bindim shqiptarët se rruga e vetme për ata që duan të votojnë të lirë është protesta. Nuk është një punë e thjeshtë, nuk është një moment. Jo. Ne hapim si parën e protestave. Do punojmë fort për protesta të mëdha, për protesta kombëtare, për protesta të qëndrueshme. Pra ky është vetëm, do të thosha unë, hapi parë në këtë alternativë e cila është e vetmja. Nuk ka një alternativë të dytë. Ndaj dhe ata që vinë sot, unë i fanoroj me shumë mirënjohje dhe i ftoj të vinë, sepse nisim çelim siparin e një përpjekje të madhe në përputhje me idealet tona për rikthim në votës lirë, në një mision të ri të vërtet. Ne nisim një mision të ri të vërtet. Çdo njeri që vjen, do mendoj se është misionar. Si të ishte misionar, si të ishte misionar ata që nuk u lodhen, por shkuan 46 protestat e bashkia, gjersa Lali Vjellsi përfundoi aty ku e ka vendin. Edi Rama e ka shumë më tepër vendin atje, po kjo nuk bëhet për një herë. Ju falenderoj.